kryet vepra penale është Kosova dhe në rrjet të kësaj gjithkund në botën demokratike, juridikcion dhe përgjegjës për trajtimin për kësaj gjykimin e rasteve të tilla është vendi i kryerjes së veprës penale për një varg arsyesh, përfshir edhe çështjen e provave, edhe procedimin më të lehtë dhe më të shpejtë të procedurës dhe gjitha aspektet e tjera. Çështja e iniciimit të rastit në Serbi në bindjen time ka qenë vetëm një farsë e Vučićit dhe eksponentëve të tij për ta amortizuar, le të themi, presionin fillimisht që ishte në rritjem nga ana e faktorit ndërkombëtar në drejtim të detyrimit të tij për ta sjellur Radoj Qiqin dhe të tjerët për të ballafaquar me drejtsinë kosovare, e që në bindjen time po vlerësohet që ja ka arrit për faktin se kohëve të fundit gjithnjë kemi kërkesa prej eksponentëve të fuqishëm qoftë evropian qoftë amerikan që kërkojnë nga Vučić që të vaj përgjegjës, jo ta përtoj që ka që shtë ta sjell para institucioneve të drejtsisë, por unë nuk jam i bindur që në asë një variant ajtë do të marrë dënimin e merituar raport me rolin dhe përgjegjësinë që ka pasë në këtë sulm, sepse në instancë e fundit prapa këti qëndronë krye këmë Vučići dhe në rrjetë kësaj, dhe më thonë, ndëshkimi ti do të nënkupton të edhe daljen në pah të qëndrimit edhe mështetis e fuqishme të shtetit sërbë dhe të Vučićit. Pra ndaj, vlerësoj që një gjykim eventual nga ona e autoriteteve sërbë ndaj Radoj Qiqit dhe të tjere, do tjetë sa për të thënë që po bëjnë dishka në instancë e fundin duke presë që do të ketë një epilog real këj proces atje. Odaja, duhet ndërhyrje politike edhe në këtë rast që është kryek put rast i drejtsisë? A duhet nështëta të përshpejtohet ose të ketë mekanizmat diplomatik për të quar në fund këtë proces gjysor? Unë e kuptoj që pavarësia gjysorit është, po në raste konkrete duhet të bashkëpunojnë gjysori me institucionet tjera të shtetit të Kosovës që normal janë edhe politike. Shtoja këto faktin që kanë kërku është qëndrimi i bashkimit Europian që po presin verdiktin në gjysor. Duhet të forcojnë, dëmohën të bashkojnë forcat që të procedojnë sa më shpejt dhe gjykata dëmohën të ndihmojnë edhe politikës në kuptim dhe mbrojtjene e shtetit të Kosovës apo me arrit diçka më konkrete. E di që është rast kompleks, është rast shumë sfidues, po duhet të punojnë shumë, edhe në qështit para prake, ti para prinë qështit para prake dhe të mos shtyhen seancat, sepse në të kundër të në epilogu dhe të per vitet e tona. Nëse vazhdojnë, procedojnë shpejt, faktet janë, provat janë, dhe nëse nuk i lejnë shumë me manëvru, ato me mi kesh përdojnë ato të drejtat palte në procedurë, qofshin palte akuzuar avokatet e kështu me radhë, mund të kryet me qështje mua është të kryet, sepse është në interesin komtar të Kosovës që të kryet kjo sa më shpejt dhe të kemi një verdik gjytësor që pastaj të shfrytëzon politika në arenën ndërkombëtare.